Në bazë të udhëzimeve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ka nisur puna e ngritjes së KZZ-ve, por edhe funksionimit të tyre. Në Pallatin e Sportit Tomor Sinani janë vetëm 3 zyra vendvotimi, ndërsa në të gjithë qytetin 4 zona zgjedhore. Në një nga KZZ-t, numri i listës së votuazve është 33.000, të cilët i përkasin rajonit numër 1 dhe numër 2. Zonën tonë zgjedhore janë afërsisht 38 qendra votimi, që i takojnë rreth 33.000 votues, dhe këto qendra votimi dhe këto votues i takojnë lagjeve numër 1 dhe lagjes numër 2 të qytetit. Pallati i Sportit gjithmonë ka shërbyer për 3 vend numërime të votave, edhe si vjen deri në gjë të tillë, pra do jenë 3 vend numërime, ndërsa qyteti ka 4 zona zgjedhore, një tjetër do zhvendoset në shkollën Jorgji Dilo në të fusha lëpare, shkolla që është rindërtuar si vjet. Si pas zbatimit të kërkesës nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kryetari dhe nën kryetari ndahen në bazë të përparësisë politike, ku ai me numër çift i përket Partisë Socialiste, ndërsa me numër tek Partisë Demokratike. Komisionet e qendrave të votimit funksionon me 7 anëtarë në bazë të përcaktimeve të kodit zgjedhor. Kryetari dhe antari 7 përcaktohen nga partia që ka propozuar nën kryetarin e KZZ-s, ndërsa sekretari përcaktohet nga partia tjetër. Kryetari dhe sekretari janë me përkatësi të kundërt politike. Në bashkinë Elbasanit janë 3 KZZ, ndërsa në 6 bashkitë tjera janë hapur vetëm 1 KZZ.